një fillim i kujdesshëm dhe i përshkallëzuar për nga drejtësia, apo një vrull idealist i cili shumë shpejt mund të rrezikojë të nëpërkëmbet prej llogarive makiaveliste të politikës së interesit dhe interesaxhinjve. Duke qenë në anën e atyre që e kanë dashur dhe kanë kërkuar rotacionin në mentalitet, në qasje, në organizimin e sistemit ton shtetëror dhe administrativ, edhe pse do kisha dashur që ky rotacion të mos ishte edhe politik, pra të mbetej vetëm administrativ, prapse prap ndihem optimist se rotacioni do të sjellë dobi dhe të mira për njerëzit e thjeshtë, nëse lideri i forcës kryesore fituese të ishte ai që do të udhëhiqte me kujdes, me ndjeshmëri dhe me drejtësi këtë epokë shndrimesh të mëdha nga tranzicioni në zhvillim, konstant dhe të qëndrushëm. Duke pasur parasysh 8 vite qëndrim stoik në opozit, e mirë kuptojmë edhe dellin idealist të një politikani artist, i cili kërkon të transformojë sa hapë mbyll syt adenën korruptive të shoqërisë sonë. Por duhet bërë kujdes me mënyrën se si, duhet bërë kujdes me procesin, sepse ka shumë rrezik që kjo adenë të reagojë në kundërsens dhe të na sjellë lloj-lloj papriturash, jo fort të këndshme për këto. Posaçërisht, për atë i cili ka tagrin e ndërmarrjes së këtij transformimi jo fort të lehtë. Shumë e bukur ideja e ndarjes së funksioneve ligjvënëse të deputetit nga funksionet ekzekutive të ministrave. Është idealiste për ne në Shqipëri. Është funksionale për shumë vende perëndimore. Në këtë stad zhvillimi ku jemi ne, kjo iniciativë në Shqipëri është jo funksionale. Deputeti, i cili është zharitur dhe shpenzuar në të gjitha energjitë e tij për të marrë votat e veta dhe të partisë, nuk mund të pretendojë asgjë për pos profilit teknik të prodhuesit të ligjeve. Apo thënë më troç, është si një loparace që mbarset nga qeveria me projekt ligje që duhet të pjellë shëndoshë mirë, ligjet brenda një afati të caktuar. A është ky profil për të cilin kanë luftuar dhe janë përpjekur në fushat e mandejt 8 vite me radhë për tej fushatës deputetët? Çfarë mund të ndodhë në këtë rast? Ka shumë rrezik të ndodhë skenari rumun që qeveria të rrëzohet në parlament dhe një qeveri e re të krijohet në parlament, por nëpërmjet lëvizjes së deputetëve sa ndej këtej, aty ku ka ofertë më të mirë dhe më joshse. Pra, duhet bërë llogari se si këto lloj iniciativash të bëhen të përshkallëzuara në mënyrë që të prodhojnë drejtësi, zhvillim dhe stabilitet. Dakord me prishjen e ndërtimeve pa leje, por as pak dakord me prishjen si koncept mistor i punës së një kryeministri. Një kryeministër, aq më shumë një kryeministër artist, duhet të fillojë punën me krijim, jo me prishje. Me krijimtari me aftësi ndërtuese e prodhuese dhe jo me shumë ndërtesash më në mes të sezonit turistik. Atëherë kur dëmi më i madh është kur krijohen gërmadha dhe jo kur ndërtohet një ndërtesë pa leje. Keni kohë boll në dhjetor, janar, shkurt, dhe njerëz të tjerë boll në institucionet e shtetit për ta marrë përsipër këtë detyrë. Roli juaj krijues dhe vizionar është i domosdoshëm në këto shndrime epokale që duhet të ndodhin në këto vite të qeverisë suaj. Nëse ju do të harxhoni energji për shkatërimin qoftë edhe me të drejtë e të ligjshëm të ndërtesave pa leje, kush do të merret pastaj me krijimin e vizionit, perspektivës dhe vullnetit për transformimin e Shqipërisë? Çfarë presin nga ju ata që ju votuan, ata që nuk ju votuan, por që kanë besim te ju, si njëri i drejtë, ata që kanë besim te ju personalisht, por jo te Partia Socialiste, ata që kanë besim te ju, por jo te aleatët tuaj? Kjo është një pyetje që përgjigjen kursesi, nuk ma merr mendje se mund ta gjesh te prishja, por te krijimi, jo te fshirja nga faqe dheut, por te transformimi, jo te ngutja, por te ide tuaja që në urtësi arrin të transformojnë në vullnet për drejtësi, adënën e korruptuar që na u la si trashëgimi për këtyre 22 viteve tranzicion. Shumë e bukur strategji e përfshirje së burimeve njërzore më të kualifikuara dhe më të motivuara për të ndryshuar njëre mirë qasjen dhe eficiencën e administratës publike. Për këtë keni përgëzimet dhe urimet më të mira, alianca me më të mirët, me më të ndershmi dhe me më të motivuarit për transformim, është alianca e cila do t'i shërbej jo vetëm qeverisë suaj, por dhe mbarë shqiptarëve ashtu si ka kohë që e kanë pritur. Alianca me e mirë dhe me qëndrushme është alianca me njerëzit e thjeshtë, të cilët duan një orë më parë për mirësimin e gjendjes në spitale, në shkolla, në gjykata, në zyrat e shtetit dhe në institucione ku duhet të shërbehet drejtësi, perspektivë, besim dhe respekt për dinjitetin njerëzor. Qëndrushmëria e kësaj aleance do të përcaktojë dhe jetë gjatësim politike të rëndësuaj dhe të gjithë shqiptarëve për një epokë të re në Shqipëri. Do të kishim shumë dëshirë që kjo epokë e re të ishte Shqipëria e re, plot me drejtësi dhe zhvillim. Edmund Lashaj, kryetari i partisë Lëvizja Shqipëria e Re.